Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë se çfarë është një subquery. Një subquery është një query i futur brenda një query tjetër, i cili është dhe query parsor. Një subquery ndryshe në anglisht quhet dhe nested query. Një subquery na shërben për limitimin e numrit të dhënave që query parsor do të manipulojë. Pra me pak fjalë kemi një query që bazohet mbi një query tjetër. Një subquery mund të përdoret ose integrohet me komanda të ndryshme si select, update, delete, insert dhe me operator të ndryshme matematik si janë barazimi me vogël baraz, me madhe baraz e tjerë. Dhe së fundmi mund të përdoret me operator të tjerë si janë in, exists, not exists e tjerë e tjerë. Dhe së fundmi duhet të kemi parasysh ca rregulla kur vjen puna tek ndërtimi një subquery. Një subquery që kthen më shumë se sa një vlerë nuk mund të përdoret me anë të operatorëve matematik sepse nuk ka kuptim që ta aplikojmë për shembull shenjën e barazimit midis një vlere në kahun e majt dhe një vargu vlerash në kahun e djathtë. Le të shikojmë disa shembuj të thjesht praktik të integrimit të një subquery me anë të komandës select. Dhe të shikojmë në praktik këto gjërat që ne i folëm në teori në këtë slide. Në ekran do të shikoni disa skripte për ndërtimin e një tabele quajtur people, e cila ka disa kolona, kolona ID, kolona name, kolona surname, age dhe city. Pra do të thot kolona emër mbi emër, qyteti dhe mosha. Dhe në fund kam vendosur disa vlera që na lejojnë ne të punojmë mbi to. Le ta krijojmë këtë tabelë. Insertojmë edhe këto vlera, bëjmë një select mbi tabelën dhe do shikoni që të gjitha vlerat janë të insertuara. Le të kalojmë në një faqe të re ku do të ndërtojmë disa query të thjesht me komandën select. Le të themi që na vjen një kërkesë për të selektuar të gjithë personat që kanë moshë mbi mesatare. Fillimisht na veten në mendje që ne duhet të gjejmë mesataren e moshës së të gjithë personave dhe këtë mund ta bëjmë shumë thjesht duke përdorur funksionin avg mbi kolonën age dhe themi select avg mbi kolonën age nga tabela people. Pra kjo na jep moshën mesatare të gjithë personave. Pasi e kemi moshën mesatare, ne mund të themi select all from people where age është më e madhe se sa 32.8. Pra hapi i dytë është selektimi të gjithë personave që kanë moshë më të madhe se sa vlera e sapo gjetur. Kjo duket të thjesht në pamje të parë, sepse ne tashmë e dimë se sa është mesatarja, pra është 32.8 sepse e gjetëm duke përdorur queryn e parë. Mirë po, në realitet ne këto vlera nuk i dimë dhe nuk i vendosim manualisht, pra duhet të gjejmë dinamikisht dhe zëvendësimet të jenë në një formë të tillë që ne nuk vendosim vlera statike siç kemi bërë në rastin tonë. Për të bërë një gjë të tillë përdorim pikërisht konceptin e një subquery. Në vend të kësaj vlere, ne vendosim klapa rrethore dhe brenda klapave rrethore tashmë ne mund të vendosim queryn këtu lart. Tashmë query këtu lart ose pjesa e selektuar do të jetë si subquery për të gjithën. Pra, në rastin tonë ky është subquery, ndërsa e gjitha është query primar. Në qoftë se ne e ekzekutojmë, do shikoni që kemi të njëjtin rezultat. Pra, me pak fjalë fillimisht ekzekutohet ose llogaritet subquery, vlera që vjen nga subquery, që në rastin tonë është mesatarja e moshës dhe më pas merren të gjithë elementat nga tabela people dhe krahasohet mosha e secilit me moshën ose mesataren e sapo gjetur nga ky subquery dhe në fund na kthehet rezultati final. Pra ky është rendi i veprimeve që vepron ose ekzekuton databaza. Pra siç mund ta shikoni kur ndërtojmë subquery ka disa veçanti. E para duhet të jetë brenda klapave rrethore. E dyta ndodhet pas klauzolës where. Zakonisht na kthen vetëm një kolon ose një vlerë, në rastin tonë na kthen vetëm një vlerë statike që është mosha mesatare, por mund të na kthejë edhe një kolon me vlera.
Në rastet e veçanta mund të kthej më shumë se sa një, por në shumicën e rasteve dhe në shembujt konkret që ne do shikojmë do të kthej vetëm një. Le të marrim dhe një shembull tjetër që ta kemi më të qartë se si ne mund të ndërtojmë një subquery tjetër dhe ta integrojmë me komandën select. Le të themi që duam të gjejmë të gjithë personat që kanë të njëjtin qytet me atë të Artanit. Themi select all from people where name është barabartë me Artan. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë skript, do shikoni pra që qyteti i personit të quajtur Artan është Tirana. Tashmë, kjo vlerë që na kthehet nga ky query mund të përdoret si subquery në atë që ne do të ndërtojmë tani. Selektojmë vetëm sitin sepse kjo na intereson dhe tashmë themi select all from people where city është barabartë me këtë që na ka kthyer ky subquery. Në qoftë se ekzekutoni, do të shikoni që na janë kthyer dy rekorde, pra rekordi me emrin Ardit dhe rekordi me emrin Artan, sepse këta të dy kanë të njëjtin qytet, pra Tiranën. Siç mund ta shikoni pa ditur se cili është qyteti i personit me emrin Artan, ne mund të ndërtojmë një query të tillë që të gjejmë të gjithë personat me të njëjtin qytet. Dhe kjo bëhet duke përdorur një subquery. Përveç operatorëve matematik që kemi përdorur ne këto, ne mund të përdorim, siç e thash, dhe fjalë kyçe të tjera siç janë in, not in, exist, not exist etj. Operatorët matematik përdoren vetëm kur subquery në fjalë kthen një vlerë. Pra jemi të sigurt që ky subquery kthen një vlerë sepse kemi vetëm një person me emrin Artan në listë. Mirë, po çfarë ndodh nëse se ne shtojmë edhe një Artan tjetër pra në listë, dhe themi insert into people values, vendosim default për ID-n, vendosim për emrin, vendosim Artan, një mbiemër të çfarëdoshëm, vendosim një moshë të çfarëdoshme dhe në fund vendosim, po them, qytetin Berat. Ekzekutojmë këtë skript, pra ky person u insertua me sukses dhe në qoftë se i selektojmë të gjithë personat, do shikoni tashmë kemi dy persona me emrin Artan, njëri nga Tirana dhe tjetri nga Berati. Në qoftë se ne tentojmë të ekzekutojmë skriptin këtu lart, do shikoni që kemi një error. Kemi një error sepse subquery jon kthen dy vlera, sepse kemi dy persona me emrin Artan dhe ne nuk mund të krahasojmë një vlerë në anën e majt me dy vlera në anën e djathtë. Mirë, po ne mund të përdorim fjalën kyçe in dhe themi në vend që të kemi shenjën e barazimit, themi in dhe po ta ekzekutoni tashmë komanda ecen, sepse çfarë kemi thënë? Kemi thënë selekto të gjitha vlerat nga tabela people atje ku qyteti ndodhet brenda grupit të vlerave që kthehet nga ky subquery. Dhe cilat janë këto vlera? Janë dy personat me emrin Artan, pra nga Tirana dhe nga Berati, dhe i treti është personi me emrin Ardit nga Tirana. Mund të bëjmë dhe të kundërtën, të themi not in, pra që nuk ndodhet brenda grupit të vlerave që vjen nga ky subquery. Dhe në rastin ton, personat që nuk ndodhen nga Tirana dhe Berati janë pikërisht Megi, Alma dhe Valentina. Pra gjithmonë duhet të keni parasysh, kur subquery kthen një vlerë, mund të përdorim operator matematik, sepse operatorët matematik krahasojnë dy vlera, një majtas, një djathtas. Kur subquery kthen një grup me vlera, nuk mund të përdorim operatorët matematik, por mund të përdorim operatorët e tjerë ose fjalë kyçe të tjera siç janë in, not in, exist, not exist etj. Për momentin për thjeshtësi unë po e lë me kas, pra po e lë duke përdorur vetëm fjalën kyçe in dhe not in. Do të vazhdojmë përsëri me subqueryt dhe do ta shikojmë se si ne mund ta përdorim një subquery në raste të tjera, për shembull kur kemi insert, kur kemi delete, kur kemi update e tjerë. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur në tutorialin e sotëm, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.